Menagjimi i fondeve në shëndecin shqiptare ka munges të theksuar transparenca dhe logarithënja. Ky është një nga konstatimet e raportit tendrët në pandemi, punuar nga shëqata Together for Life. Nga marsi 2020 dhe në maj 2021, institucionet e shëndecis kontraktuan 16 kompani për furnizime me materiali që kishën lidhje me COVID-19. Një mëdhjet nga kompanit, ose 18% e totalit të kontratave, ishin sekrete. Si pas raportit në tendrët e sektorit të shëndecis, gara ka rezultuar shumë e kufizuar. Nga viti 2016 dhe në djetor të viti 2021, Në 55.4% të tenderave kishte vetëm një operator pjesë marës në gardë, 35% kishin më shumë se du operatorë në gardë. Më 17 mars të vitit 2020, Ministria Shëndetsis shpalli procedurën e prokurimit të drejt për drejt për blirin e 54 respiratorve me një fond limit 129 milion lekë. Në përfundim u siguruan vetëm 5 respirator duke rizikuar kështu shëndetin publik. Ministria Shëndetsis vjene dyta pas agjensis së blerjeve për numërin më të math të ankesave në Komisionin e Prokurimit Publik. Disa ditë më parë kontroli lartë i shtetit pa ditë në spaktet punonjës të Ministrisë të Shëndecisë, si dhe dy punonjës të Agencisë të trajtimit të Koncesioneve për shkelje dhe abuzime me tenderat.